shpëndahen ndima, s'më ka ardhur njeri, jo, jo show, këtu s'të shkurtuar njeri, i lutem, ato video informacione nuk janë show, nuk janë propagandë. Në operacion humanitar që pëndodh 24 me 24, i cili po i vjen në ndim bi 600.000 familjeve dhe qytetarve nevoj në çdo cep të Shqipërisë. Zyrtarisht rezervat e shtetit konfirmojnë se kanë ndarë vetëm 4.109 pako ushqimore deri në datën 7 prill.